Vetë jeni prekur familjarisht nga shpërthimi i Gërdecit? Po, ore, unë kam net, kam net, një muj e ca kam net në spital, masnej kam net 3 muj ke goca tezës, maminas. Ishim dy ca për pleq, të dy u vramë, sa ka të u. Hajde, shpërblim e gjonë s'më dhanë, as i gjonë s'ka morë, as i 5 lekësh. Hajde, që të bëjsh? Keq, pa. Unë s'kishte në kusht mi kërkujte, e ke parasysh? Se unë ishim në spital. S'kishte kusht mi kërkujte. Kush je këto murë, kush nuk je, s'murë gjë. Hajde, po. Qoftë për atë hajre, inshallah. Ju me çfarë merreni? Unë thash me tu punu ka pak. Ja shto, e rri, e punoj. S'ka fuqi, pa hajtë më lëkmoha më robi shkret. Ku jetoni ju? Unë vetëm me qikë në pensionet. Me qikë në pensionet. Bere qava e së gjë kam. Pa bukë së rri. Ngelur më banorë në fshat? Kanë ngel, ngel, kanë ngel. Po këne kanë qenë shumicë, po kanë hikë këne poshtë. Këne kanë hikë. Hikë në atë për shpërthimit, po. S'kan faj mo, s'kan faj pa hajt mo, që të bëjsh? Jetë e vështirë. Jetë e vështirë, zë.